duat të gjej një shkak të të largoj pa e kuptuar. Një arsye bindëse për të të shtukur nga indet e mija shtazore. Pa mrekullin e kirurgjisë, se logjikës së ftohtë. Po dirgjen, së murë mes lumturisë, kapur pas hekurave të shtratit në spitalin brënda teje. Kumësole me dëshirën për të mos më shëruar kur. Me gjitha të, duat jem e ty fragmentet e fundit të kohësime. Metur pezu, mi stratosferë kënajsish të heshtura, si fantasma të dukshme. Je metastazë dashurie, që ke shkatëruar me kujdes çdo mendim timin, prapur gjithandej, me pasion e ndjenjë të pangopur. Ja rritë qëllimit që të më doje, ashtu si doja unë të më doje. Këtë doja, këtë më dhe. Tani, është te përbonë.